Ashtë pi krishtë gega murë, i zakonëshëm para portës së Haxhit. Ashtë aty gega, gjithë njej, gjutje i gegës, një gjutje e forte, por ka kaluar 2-3 metra si për shtyllës transversale të pëndin Zakovës, e cili dhe japi të shkel rritërgimi. Ja Zakove ka këtë njëtë forës aty. Gjepadi, ka ndërhyrë si gjithmonë është Kaluci, shtylla e mbrojtjes Suksiane, i cili në çdo moment është mjaft vigjilent duke mbyllur shtigjet në mbrojtjen e Suksiane. Janë përsëri lojtarët e Erzenit, është Gjepali, i ka ikur toga, merët përsëri nga Erzenit, është Traplini, mundohet të kaloj, gjithë një Traplini. Po jo, kemi një ndërhyrë gabuar të Traplinit dhe goditje dënimi në favor të ekipit të Suksit. Me sa shohim të goditje do të japë portieri i Suksit Doda. Doda ka marrë vrull, topi fort i Dodës, ka kaluar një dot fushës, ka ndërhyrë aty Mysjen, ka ikur topi, është aty Hatia, gjithë një krajë, pasimi Hatijës për tek Blaca. O jo, ka një pozicion jashtë loje pikrishtë të Blacës, loja vazhdon, janë lojtarët e Erzenit, janë përsëri ndërhyrë Suksianët. Është Tegu, gjithë një Tegu, hap topi në... është ka dalë Pasha në krahën e djetë, është futë Merazonës, gjithë një Pasha, futë Merazonës, gjithë një Pasha, por jo, pas si gabur i Pasha, janë përse i Suksanë, të rëzikojnë. Ja, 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 goditja është mjaftë dobët dhe ka ndërhyri pikrisht aty, ishte numri tek Karakashi e ka spasuar zonë, janë përseri Suksianë, shumë një rëzikë shumë, ka dalë përseri Blaca, jo, Blaca përseri është zënë në pozicion jashtë loje, me sa dukë këtë treneri e Erzenit u zonë që të aplikohet sistemi i Hopsakit dhe mbrojtja Erzenit me sa dukë këtë i kushton shumë kujdes se këti variante, janë përseri Suksianë, i ka ikur nga këmë, loja vazhdonë. Por jo, ka njëri venje ansore me favor të ekipit të Erzenit, me topin është pikrishtë në përduar është Arapi, gjithë një Arapi, akoma se ka pasur. Top në selësini, ka ndërhyrët e me kokë, top në selësini, për në krahun e majtë. Por të këdhaca, pa nuk ka rihe do të topi, ka qenë mjafti fortë dhe ka kaluar jashtë vijës ansore. Këri me një Suksit 2 Erzenit 0, Suksi ka kaluar në avantaj 100 minutën e 3 me antë Pashës dhe minutën e 30 Blaca me një Eurogol. Topi ka kaluar jashtë vijës ansore për sëri. Ja, loja akoma s'ka filluar. Aty numër 11 Hasani, gjithë një loja vazhdonë, janë përsëri Shijakasit, hape topi në krajnë një djazë, sumëni për qendrë aty, ka ndërhyrë me mjaftë siguri, ishte pikish Gjepali. Ja përsëri, topi hape të mjaftë mirë, ka në krajnë një djazë, ku është Pasha, gjithë një Pasha, ku të më razonë! Gollë! Gollë! Ishte pikrishte Pasha, mori një pasim të saktë nga shokët e ti, kaloj në krahun e djastë të mbrojtës e Erzenit, kaloj në mbrojtën, del pal për bal mërë portën, 4-15 metra, godet rrept dhe rrept, Suksi ka kaluar në avantajë me rezultatin 3-0. Bën me shenje që loja
të jetës sa me e qetë. Ja, loja, vazhdojnë, janë përsëri su kësha, topi për në qendrën, por i ka ikur, është kaluci. Thimi topit në brapa, topi fort i kalucit. Kanë dëhyri me kokë aty, njëri nga mbrojtësit Erzenit, por jo, kemi një dëhyrje të gabuar, pikrisht të kulollit, në dëm të Hasanit, me falni të Troplinit dhe godit të dënimi në favor të ekipit të Sukcian, i cili është me avantajin e tre goleve, tre Sukci, zero Erzeni. Ja, akoma së shdën ke godit të dënimi, shojnë pra topit e Troplini, ka goditur rep, por e ka ndërhyrë dhe me kokë, me mjaftë siguri, kulollja, ka spastruar zonën, janë përsëri Sukcianët, të cilët lëvizin në sanë një krahë në tjetërën, pasim për tek Vlaca, po jo, Vlaca është zënë në pozicion në jashtë loje. Loja vazhdon topi, ka kaluar jashtë vijë sensore, rimerët për sëri, është atije me topin e përduar, gjithë njej e ka hapër Vlaca, ka kryen mbrapa, por pas i gaburi Vlaca, merët për sëri, nga lojtarët Erzenit, është aty Tujani, top i fort i tij, për në krahun e djathtë atje. Pikrisht ishte Hasani, top në thellësi aty. Me në zonë, Troplini, gjithë një Troplini, ka goditur, por ka dale me shpeci dota, është hedhur dhe ka rohë për topin me të dyja duart. Dota ishte i pashqetësuar, e përplasht 2-3 herë shpëtok dhe ka dhe një goditje të fort në kalimin e zonës. Loja, vazhdojnë, janë përsëri Shijakasit, është Takaçi. Gashi, gjithë një Gashi, mbrojtë si krahut majtë. Kulloli, ka i kur topi, topi e kaluar jashtë vijës sensore, i përket të lojtarëve të Erzenit. Kaluci, Pasha, autori dy goleve, hap topi mjaft pje për në krahu në majtë aty. Top, loja, vazhdojnë gjithë ti, është atija, ori, ka i kur atijës, i ka ndërhyrë aty me mjaft siguri, ishte pikrishtë. Por, me sa duke këtë gjyqtari, ka ndërfrerë lojen, ka një dëmtim në radhët e lojtarë. Ka një goditje dënimi në favor të ekipit të Erzenit, është mbrojtësi Arapi, i cili do të godasë këtë top i fort i ti. Ka ndërhyrë me kokë aty mjaftë sigur të kulolli, ka ndërhyrë edhe Zakove me kokë, ka ndërhyrë aty përsëri kulolli, është Pasha, gjithë një Pasha, autori dy golave. Ja, një pas, i gabuar i gegës aty, por merët nga Troplini, gjithë një Troplini. I rësuar nga 2-3 lojtarët e kibisë, jarë përsëri që këtanë, top i rëzikë, që futër me në zonës, po jo, jo, kemi një pozicion në jashtë të loje, pikrishtë të hatijesë, loja vazhdonë, janë përsëri lojtarët e Erzenit. Hape topi për në krahun e djastë aty. Top mërë në zonës. Loja vazhdonës. Janë përsëri Sukcianët. Hatia, rëtullimi ti, këthimi topit në brapa. Por, topi ti nuk ka rrihe dhëtë nga Vlaca, ka kaluar jashtë vijë sensore. Merët përsëri nga lojtarët e Erzenit. Ta për Pasha, erë Pasha, për jo. Topi Pasha si ka ikur, i prekur nga kyrë dhe ka kaluar jashtë të pjesë nësori, i merët nga lejtarët e Erzenit, ka tërhyrë Gashi me kokë. Pasha, përsëri Liveni Ansore, për ekipin e Erzenit. Është Tujani, ka ndërhyrë dhe Kaluci, gjithë ki Kaluci, por jo, topi ka kaluar jashtë të vijës fundore i përket të portirit vendës Doda, i cili do të pasi gjyqtari kryesore, Agron Kastrati,
ka dhënë sinjalizimin e mbarimit pjesës parë, e cila këtu në sukse unë vidhë me rezultatin 3 nga pasha, minutën 30 blaca dhe në 36-ën, për sëri është pasha autori i dy golave. Mas një pushimit të shkurtët, do rilidhin për sëri këtu në stadiumin e Suksit për të ndjekur pjesën e dytë të këtij takimi ndërmjet ekipit Suksit dhe Erzenit, si që tha me sifrin, ku pjesa parë ka përfunduar me fitore në vendzave me rezultatin 3-0. Ndëruar telishikus, televizion një anitario flasim për sëri këtu nga stadiumi Suksit, ku pritët të filloj pjesa dytë të këtij takimi, e cila pjesa e parë ka përfunduar me rezultatin 3-0 në favor të ekipit Suksit, cili bërë një loj mjaft të mirë si në sulme dhe në mbrojtje. Golet janë shënuar pikrisht në minutën e 3 nga pasha, mbas një gabimi foshnjarak të portierit të Haxhi, i cili i iku topi nga duart dhe aty me mjaft lehtësi pasha e ka goditur me kokë dhe rjetë. Minutën e 30 është Blaca, një nga sulmuesit kryesor të ekipit Suksit, një lojtar me të vërtet teknik, përdorues i shkëlqyer i topit, kalon bukur nga krahu majt. Tregon spektator dhe i furnizohet mjaft mirë nga mesfusha suksiane. Topi në krahu në djathtë, kalon mbrojtësit krahu në djathtë, futët brenda zonës së rrepsisë dhe aty me mjeshtri godet dhe përsëri rjetë. Ekipi i Erzenit kapsuar, si të thuat, kapsuar një kaos në pjesën e parë, ku nuk ka vënë asnjëherë në provë portieri Ndoda, i cili portier është një lojtar, një portier me të vërtetë i shkëlqyr, një djalë i ri që me të drejtë ka pasur dy raste që duhet të ishin shënuar nga shijakasit, por ai me një pritje të guximshme i ka evituar të dy golat. Ja loja, por sa ka nisur, janë përsëri, është portieri suksian Doda, ka marrë vrull, top i Dodës më në afërsi të rrethit që ndodhet fushës. Janë përsëri, ka ndërhyrë aty, ishte Karabashi, topi përsëri merret nga lojtarët. Po jo, gjyqtari kryesor i takimit, Kastrati, ka dalluar një goditje dënimi në favor të ekipit të Erzenit. Shohim aty, pran topit është Zakova, gjithnjë Zakova i cili me sa duket nga trajneri i Erzenit është caktuar për këtë goditje dënimi. Topi hapërt për në krahun e djathtë atë topi mrena zonës aty. Aja Doda, Doda të nderuar të leshikuse. Doda është më të vërtetë një portier klasi i cili një distancë mjaft afërt ka goditur me rrepsi mysja si për në trekanshin e portës së tij, ka bërë një hudhje spektakulare dhe ka shpëtuar portën e tij nga një gole mëse i sigurt. Ja vazhdon përsëri, janë në lojtarët suksianë, kanë spasuar zonën, me sa duket lojtarët Erzenit kanë preferuar që në pjesën e dytë ti kushtojnë më shumë kujdes së sulmin, nuk kanë shumë basin me. Ja, ty është Tegu, ka hap topin, po merët për sëri nga lojtarët Erzen. Është Tegu, gjithë njaj, pas e mi bukur ati, topi hapët për një. Është Blaca, po nuk ka rinë do të basi është ka dalë me shpeci portieri vendas e Haxhi. Janë përsëri suksianët, por ka një goditje dënimi në favor të ekipit të Erzenit për dëhyrje të gabuar të njerit nga mesfushorët të suksianë. Ja, shohim edhe një dëmtim aty, me sa duket është kapiteni i skuadrës Erzenit Troplini, i cili psoj një dëmtim të letë, por s'ka asgjë për të shënuar. Është aty si zakon Shmi Zakova, e ka goditur, topi brenda zonës, ka ndërhyrë mbrojtësit suktianë, ka ndërhyrë të kaqë, me falni, ishte Teguaj që ka spasuar zonën, janë përsëri suktianë, por loja vazhdonë, janë përsëri shijakasit. Loja vazhdonë, janë përsëri suksianët, top në thelësi, për jo, jo, është zënë në pozicionë pikrishte sulmusi ekipit të Suksit të Blaca. Loja vazhdonë,
Ja kasa, ja përsëri kasa, hap topin për tek hatia, gjithnjë këtu. Kalimi bukur i tij, sani krah në tjetrin. Gjithnjë hatia. Top me sërsi aty për tek Pasha, por jo. Pasi ishte pak si më i avancuar dhe Pasha nuk ka arriti dot të ka dal portieri Haxhi e ka rrokur me të duart. Jan përsëri Zakova. E hap topin mjaft mirë në krahun e djathtë të Surbit Terzen. Është aty Hasani. Gjithnjë kalimi bukur i tij. Po jo. Ka një ndihyrje të gabuar pikrisht të hatisë të Demta Hasanit. Është aty numri 4 i ekipit Terzen. E ka goditur mjaft mirë. Në afërsit, ka gushtuar Doda. Është gjithmona Doda. Përsëri janë Sukthianët. Është Pashaj, autori dy golave. Gjithnjaj, kalimi bukur i aty. Por jo, përsëri është Blaca. Qerzan në pozicion në jashtë lojë. Ishte ofsajd. Loja vazhdon, janë përsëri lojtarët, është Hasani, gjithnjë ai. Kalimi për ju. Po është aty Doda, mjaft i kujdesshëm. E ka rrokur me të dyja dorë. Portieri Doda është sot në një ditë të shkëlqyer të nderuar të shikuesve. Mund të themi, sidomos edhe në pjesën e dytë, ku në të dy rastet ka qenë shpëtimtari i portës. Ja loja, vazhdon, janë përsëri Sukthianët. Ka ndërhyrë aty Tegu me kokë, merr përsëri, janë përsëri Sukthianët. Loja, vazhdon. Gjepali, e hap topin për kraunë, ka ndërhyrë aty me mjaft siguri mbrojtësi ekipit të zë. Ja përsëri Hatia. Gjithë një hatia, mundohet të kaloj, për zot, por jo, një ndëhyrje e gabuar e dem të hatijës me të drejtë, gjyqtari, kryesore, ka dhënë, këtë godit tje, në ka haptopit, mjaft mirë në krah, unë e majtë aty, ku është hatia, pasimi bukën e qendrë aty, por jo, topi hatijës është prekur nga një mbrojtësies, falni ishte, pikrish Blaca ka kaluar jashtë vijësë ansore, falni fundore, goditje nga këni, jarë përsëria të hatija, kalimi bukër ati, është Gega, gjithë një ai, futu me në zonës, ka goditur rept topi Gegës, ka qesur shtyllën transversale dhe jashtë ishte një goditje si të thua shprej dhe Gegës, por jo, nuk e takoje aty ku duhet. Loja, vazhdon, janë përsëri, ka nërhyrë aty gjithë një kaluci, i vëmendshmi kaluci, përsëri kaluci me kokë, është Troplini, pasim për në krahun e djastë aty ku është Hasani, gjithë një Hasani, gjithë një Hasani, mundohet të kaloj, por jo, topi, me sa duke të kemi një prekje topit me dore nga një lojtare e Erzenit dhe goditje dënimi është aty pikrisht e kapiteni skuadrës e Troplini, grumbull lojtarës fanelat bardhë dhe blu para portës. Jashtë! Një rast i pastër aty para portës e Dodës, ka ndërhyrë pikrisht mjaft aktiv, ishte pikrisht Zakova, i cili është mbrojtës, por në shumë raste kalon edhe në sulme, godet rep të topi, ka qesë shtyllën pingule në krahun e majtë të Dodës dhe jashtë. Tani të ndërruar të një shikuse linjën, po ja kaloj me kolegut tim Zotit Fikiri Shehu. Kanë kaluar 10 minuta nga pjesa e dytë ndeshje ndër Tunsukt të ndërmjet skuadrës Bendës së Sukthit dhe Fqinjës 5 afërt Erzenit të Shijakut. Gjendja e goleve është Sukthi 3, Erzeni 0, golet në minutën 3 që në pjesën e parë me autor 2 Pasha në minutat e 2 dhe minutat e 38 dhe Plata minutën e 28. Duhet theksuar se në pjesën e dytë, skuadra e Erzenit ka bërë një përmirësim të dukshëm. Ka një përsi në portën e ekipit Sukthian. Ndoshta rezultati 3-0 pjesës parë ka ndikuar që skuadra Sukthiane nuk është e impenjuar për të thelluar rezultatin e golave. Ja, topi zotohet nga futbolistët e Erzenit dhe Shijakut, është mbrojtësi Kasa, topi e marrë futbolistët e Sukthit, është Hatia, nga Kahoj Majte, topi merët nga Pasha, autorit 2 gol pjesën e parë, një futbolistë mjaft aktiv i skuadrës Sukthiane, i cili me mjaft zhërvjellësi dhe shkatësi, ka realizuar 2 gola në portën e Erzenit dhe Shijakut. Ja, skuadrës Sukthiane bëhet gati të bëjë një ndryshim,
është futbolisti Giulio Voro, i cili bëhet gati të futet në lojë, një futbolist i talentuar i skuadrës Sukcione. Duhet të theksuar se ekipi i Sukcit vjen në takimin e sotëm pas humbjes në Mevleçi, një gjendje mjaft keqe që përkënon skuadrën e Shijakut, ku nuk ka asnjë lloj kujdesi në këtë aspekt. Loja është ndërprerë për pak çaste, është larguar Kega nga për ekipin Sukcian dhe është futur mes fushori Giulio Voro, i cili rrjedh nga një futboll nga një familje futbollistësh. Duhet theksuar se i vëllai i Livoro ka luajtur me Erzenin dhe me Sukcin dhe sot të luan me skuadrën e Olimpikut. Ja kundërshtuar me skuadrën Sukciane, topi brenda zonës së Erzenit, spastron zonën nga njëri nga mbrojtësve të skuadrës Shijakës, ka qenë pikërisht te Zakova. E marrin përsëri Sukcin kundërshtuar me Kraudiat. Është Pasha, manovra me topin dhe goditje dënimi në hyrje të zonës së rrethit në krahun e djathtë sulmit të Sukcit, ku Pasha, njëri prej futbollistëve të Sukcit, gjetë një hadia për të zonës, por spastrohet nga mbrojtësit e Erzenit, ja kundërshtuar me skuadrën Shijakëse. Topi zotërohet nga futbollisti Lamnica, gjithë një Lamnica, ja goditje nga larkë, por topi hum meren nga futbolistët e Sukcit, është pikrisht topi zotohen nga futbolisti Blata, por futbolistët e Sukcit të Erzenit, topi brenda zonës e skuadrës Sukciane, dhe aty topi në hytë e zonës e rëpësisë, akoman nuk është zotruar mirë nga asnjë futbollist. Ja Pasha, gjithnjë Pasha, por topi kalon në vijën anësore. Topi do të rivjedhë lojë nga futbollistët e skuadrës Shijakëse. Loja në pjesën e dytë nuk i ka më të bukurinë e pjesës parë, kur skuadra Sukciane ka dominuar totalisht gjatë 45 minutave. Ndërsa në pjesën e dytë skuadra Sukciane nuk është fort e imbenjuar në mbrojtjet e rezultatit, e ka bazuar lojën e saj vetëm me anë të kundër sulmeve, por pa rrezik konkret. Ndërkohë futbollistët e Erzenit kanë tentuar të afrojnë portës, por portieri Doda ka qenë shpëtimtar në njërin prej këtyre kundër sulmeve të ekipit Shijakës. Ja topi zotërohet nga futbollistët e Erzenit. Riveni topin në lojë për skuadrën e Sukcit. Është futbollisti me numër 4 i skuadrës Sukciane, Kasa. Topi merr nga Shijakët, kapiteni Troplini. Gjyqtari Kastrati urdhëron që rivendin lojë të përsëritet. E bën atë futbollisti me numër 4 i Erzenit, Arapi, dhe topi ka kaluar jashtë vijës anësore në rivendin e topit ndojnë nga futbollistët Shijakës. Është Arabi brenda zonës së skuadrës Sukciane, por aty gjyqtari anësor ka parë një goditje dënimi në favor të skuadrës Sukciane, e cilët do të ekzekutohet nga portieri, i cilë e kalon në për të kryrë këtë rivendje anësore njërët për futbolistëve të skuadrës Sukcit. Ja, rivendje topin dojë realizohet nga futbolisti Sukcian Troplini, goditje dënimi për skuadrën e Erzenit, shumë larkë portës e mbrojtër nga portieri Dodo, Arapi. Ja, aty futbolisti me numër 11 të Hasani ka gjutur dhe topi është devijuar në goditje këndore për skuadrën e Erzenit. Janë minuta që flasit për një përmirësim të ndjeshëm të lojës Shijakëse. Ja, rivendit
këndor nuk e bërë akoma, Hasani brenda zonës, dhe kanë ndërhyrë aty futbolistëve numër 5 Zakova, topi është dorë përsëri nga futbolistët e Erdenit, dhe më së fundi topi ka përfunduar jashtë të vijës fundore, rëvendi e topin lojë për skuadrën e Erdenit. Faleminderit zoti Shehu, vazhdojmë gjithnjë këtu nga stadiumi i Sukcit ku po zhvillohet takimi ndërmjet dy ekipeve Sukcit e Erdenit, rezultati i cili është mbërthyer me rezultatin e 3-0 në favor të ekipit të Sukcian. Janë përsëri hatia, gjithnjë ai kthimi kalimi i bukur për Tek Tegu. Pason përsëri është i në fanin e pjesën e dytë, trajneri Curri ka bërë një zëvendësim në vend të Gegës, ka futur të riun e Shijakas Giulio Vora, i cili është lojtare i perspektivës, një talent me të vërtet për të pasur zëli. Ja, vazhdojnë, është aty gjithë një Tegu, top në selësi aty, por ka dalë aty, portieri i Erzenit. Ja, kalon nga një gabim në tjetrin, topin e përduar, i ikën për sëri topin portieri të Erzenit, por nuk të rëgua i vëmençën, pikë ishte Sulmusi Sukcianë, kishte mundësi të agodiste, me gjithë atë loja vazhdojnë. Ja, goditje dënimi në favor të ekipit të Erzenit, në distancë të 7-18 metra, që është pak prirëzi për balë portës e mbrojtur nga portieri Sukcianë Doda, i cili në këtë ndeshje është treguar një portier më të vërtet të klasi. Ja, shohim cili do japi këtë goditje dënimi, është aty pikrisht kapiteni skuadrës Erzenit Troplini, grumbull lojtar është para portës së portierit. Ja, është goditur topi brenda zonës. Po jo. Jo, topi i tij ka kaluar shumë metra sipër shyllës transversale dhe jashtë. Minuta e 60 këtu në stadiumin e Sukcit, vazhdon gjithnjë rezultati Sukci 3 Erzeni 0. Loja vazhdon, ja topi gjatë aty. Është Hasa, i ka ndërhyrë mjaft me siguri. Ishte pikrisht, po ka një goditje dënimi në favor të ekipit të Erzenit. I zakonshmi Zakova, shkurtasi për tek numri 4 ekipit të Erzenit. Ja përsi është Hasa, gjithnjë Hasa, kthimi topit mbrapa për tek shoku ti, por është hatia gjithnjë, por ja dëgjohet veshlima gjyqtarit kryesor Kastrati për një ndërhyrje të gabuar pikrisht, por ka edhe një karton të verdhë në dëm të pikrisht të mbrojtësit të Erzenit të Zakova. Ja, loja, vazhdon, është Zakova, i zakonshmi Zakova, me sa dukut që të thallë me pare, është i caktuar nga trajneri Bezhani për këto goditje dënimin në çdo distancë, mbasi ka një goditje të fortë. Ja, është aty Zakova, kome sa ka goditje, topi Zakovës, me në zonës aty, ka ndërhyrë me kohë. Por, jo, do të përsëritet të gjuetja, sepse gjyqtari nuk i ka rënë bilbilit për të godit. Ja, Zakova, hapë shkurtasi, për tek numri 4, përsëri i anullon. Nuk lejon që topi duhet të ndaloje dhe ja të godasish kura e është në qarkullim. Ja, përsëri Zakova, grumbulletarës të dy ekipe pra portës dodas. Topi me në zonës ati, ka ndërhyrë me koka aty një nga mbrojtësit Erzenit. Êshtë përsëri merë nga Sukcianët, gjithë njaj, top, por ja, ja. Përsëri në zonë e rëpsisë të Sukcianët, janë përsëri aty është Kaluci, shtylla e mbrojtës të Sukcianët. Loja vazhdojnë dhe gjithë një aty, është aty Pasha, i ndjekur nga Gjulia Vora, por mbrojtësi i Erzenit Tirohë, të nëzeri jashtë vjesa, rivenë janësore për Erzenin, është hatia, gjithë një hatia, pasim gjithë një hatia, kalon bukur e kramajnë, për i ka ndërhyrë aty në mjaftë sigurije, ishte pikri Sharapi, topi ka kaluar jashtë vjesa nësore, rivenë janësore i përket lojtarve të ekipit Sukcian, është aty me topin e përduar pikrisht Vora, ja përsëri, por ja topi ka kaluar jashtë vijës, e ka prekur hatia të ndëruar të lëqikusit, cili ka kaluar jashtë vijës ansore. Ja, është aty Arapi, gjithë njej, akome se ka godit, se ka pasuar. Gjyqtari urdhron që rivenjat
jepet në vendin saktuar, rri përsëritët, këthimi topit bra, për Zakova, përsëri të kënumëri 4 e ekipi Terzenit, por topi përsëri ka kaluar vjansore, rri merët përsëri po nga lejtarët e ekipi Terzenit. Shohim që të dy e ka marrë Gjulio Vora, topi sakti Gjulios për në stensia, dikuk, është pikri shpasha, ka rritur, gjithë një në sur me krahu në majtë, gjithë një pasha. Po, ja, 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 ka ndërhyra të dhe mjaftë siguri, pikri shte ishte, Arapje ka spasuar zonën, hatia, gjithë një hatia, mjaftë televisëm, sa një krahë në tjetër, këthimi topit për të këshoku ti, gjithë një ai, por, ka ndërhyrë për sëri Zakova, është troplini, gjithë një troplini, mes fushori, e ka hap topër për në qendrë aty, po, e ka ndërhyrë.